Do me thënë, unë kur ka ardhë puna për këto, që thu ti, kanë folë për drejtsin shqiptare që i ka bo gjyqet pa drejta atyre që gjas me qonin në Siri, dhe i vinte në pretens prokurori dhe i thoshte ky ka sha Amerikën dhe këtë ja kishin vënë akt akuz. Do me thënë, nuk ka mund në një veshje anti apo profetare, por njësoj si që më shqetson një lidhje okulte midis një islamiku si Erdogani dhe Ramës, më shqetson dhe një lidhje dhe një ortodoksi si Vučići. Pra, yes. në marrëdhëniet shtetërore nuk është bagazhi që kanë nga mbrapa liderët, por janë lidhje të okulte në kurrizë të shteteve që krijojnë me njëri tjetrin. Okay. Dhe si në rastin e Ramës me Erdoganin, si në rastin e Ramës me Vučićin, kemi dy modele që lidhja personale okulte midis shefave ka ish mbivendosur marrëdhënieve shtetërore. Pra, dhe kjo më shqetson. Putini